Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Receta për djath të freskët me 1 litër qumësht, bëjeni vetë shumë thjesht. Djathi është ndër produktet të më të shijshme të qumështit, prandaj edhe përgatitja e tij duhet bërë me shumë kujdes dhe sa më i freskët të jetë, aq më shumë shije ka. Kjo është një recetë për të bërë djath me 1 litër qumësht, një kos dhe gjysmë limoni, pra na duhet 1 litër qumësht, një kos natyral pa ëmbëlsues, lëngu një gjysmë limoni, një garës bambuku, ato që gjende në farmaci pra nga ato të pastrat, dhe një enë për të okulluar. Si fillim, vendosim qumështin në sopë për rreth 15 minuta, nuk është e nevojshme për të quar atë në vlim, shtoni kostin dhe lëngu në limonit pak nga pak dhe përzjeni përbërësit mirë për disa sekonda. Është e nevojshme ta lini përzirin të pushoj për rreth 3 orë më pas, ndoshta në një enë më të gjatë, në mënyrë që hira, pra pjesa e verdhë, të ndahet nga pjesa tjetër, sa po të kenë kaluar 3 orë, do të jetë nevojshme të mbulohet tasi me një garzë, e cila duhet të zgjatet deri në buzën e tasit. Më pas e fusi masën në garzë për ta shtrydhur sa më shumë të jetë mundur. Më tej, vendosi masën e krijuar në një enë dhe e lëm të rri për rreth 30 minuta në frigorifer. Sa po të kenë kaluar këto minuta, hapim enën dhe nëse dëshironi, shtoni kripë dhe erëzat e tjera. Nëse i shtoni gjërat e tjera, atëherë duhet ta shtrydhni sërish garzën e pastaj të lini të pushojë për rreth 8 orë në frigorifer, pas së cilës djathi juaj i freskët do të jetë gati për të ngrënë. Ju bëftë të mirë! Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.